Nga Elbasani, deputeti socialist Auland Balla ka mbledhur një grup të rinjt, cilve u ka shpalosur përfitimet që vjelin duke votuar më 18 qershor. Balla e cilsoi mundësi të ardhë për një të ri të votoj për ligje dhe reformat që do të çojnë për para vendit. Ju që votoni për herë parë, jeni më të çliruar se kushdo tjetër. Sepse ju në 18 qershor do të votoni për Partinë Socialiste. Janë pjesë një ekipi i cili bashkë me ju të rinjt prej sot do të shkojë në çdo cep të Elbasanit, do të komunikojë me çdo banor të Elbasanit. Balla nuk ju shmang dot komenteve për opozitën, që i cilsoi politik të vjetruar. Ai u bëri thirrje demokratëve të lënë interesin e ngushtë të disa politikanëve që nuk mund të shpëtojnë dot reformës në drejtësi. Përmes pengmarrjes bulevardit kanë marrë peng sot vazhdimin e implementimit të reformës drejtësi. Deputetët e kanë vendin e tyre në sallën e parlamentit. Unë jam i sigurt që nuk ka një forcë tjetër politike në Elbasan e cila të na konkurrojë në përfaqësim dhe në drejtim të kësaj bashkie, një prej bashkive më të rëndësishme në Shqipëri. Në takimin që deputeti socialist i qarkut Elbasanit pati me të rinjt eurosocialist, ra në sy bluza me lule e ballës, një luk i ngjashëm me atë të shefit të tij, kryeministrit Edi Rama.